Sot në këtë video duhet të flas me ju qartë dhe pa iluzion. Shumica e pyesin vetveten se a jena në një bear market ose në një bull market. E vërteta është se tregu shpeshherë na jep sinjale, por shumica ose nuk i shohin këto sinjale ose nuk i kuptojnë. Në këtë video do të ndaj me ju 4 sinjale që përdoren nga institucionet që kanë miliardë në qarkullim, nga fondet dhe nga investitorët e mëdhenj. Nuk është kjo këshill financiare, është edukim. Sinjali numër 1 që duhet të përcjellni është Bitcoin dominant. Kur dominanca rritet, zakonisht kapitali po largohet nga altcoinsat dhe po shkon drejt Bitcoin. Kjo ndodh në kohë frike ose pasigurie. Kur dominanca fillon të bjerë, atëherë kapitali fillon të shpërndahet në altcoinsa dhe aty zakonisht nis ajo që e quajmë ne altcoin season. Gabimi më i madh që bëjnë njerëzit ose fillestarët në kripto është se blejnë altcoinsa ndërkohë që Bitcoin dominanca rritet. Kjo zakonisht përfundon keq. Sinjali i dytë që duhet patjetër të përcjellni është indeksi i frikës ose Fear of Greed Index. Të gjithë e shohin këtë indikator, por pak e kuptojnë. Kur tregu është në extreme fear, shumica kanë frikë të blejnë. Kjo është periudha ku smart money akumulohet. Kur tregu është në extreme greed, njerëzit ndihen të sigurt, blejnë pa plan dhe hinë vonë. Aty zakonisht fillojnë korrigjimet dhe humbosin investime dhe të gjithë paratë që i ka. Indikator nuk përdoret për parashikime ditor, përdoret për të kuptuar psikologjinë e turp, psikologjinë e shumicën e investitorëve që janë në kripto. Sinjali numër 3 është rezervat e Bitcoinit që janë në exchange. Këtu mund të shohim që në exchange rezervat e Bitcoinit kanë qenë në një moment mbi 3 milion Bitcoin, kurse sot jena në një rezervë 2.7 milion. Kjo është një sinjal shumë i fortë dhe shpesh i anashkaluar. Kur shohim që Bitcoini po largohet nga exchange, do të thotë që investitorët po transferojnë në wallet privat. Kjo zakonisht tregon akumulim të Bitcoinit afatgjatë. Kur Bitcoini po futet masivisht në exchange, kjo shpesh tregon presion për shitje. Është shumë e thjeshtë. Bitcoini largohet nga exchange-at, do me thonë investitorët e planifikojnë Bitcoinin afatgjatë lëngtër, nuk do të shesin. Kur Bitcoini vjen në exchange-at, do me thonë nga wallet-at privat, vjen në exchange-at, normalisht vjen në exchange për të shitur. Sinjali i fundit që duhet patjetër të përcjellni është sjellja e Ethereumit dhe Bitcoin. Ethereumi zakonisht lëviz pas Bitcoinit, por përpara shumicës së altcoinsave. Nëse Bitcoini është stabil dhe Ethereumi fillon të forcohet, kjo është shenjë që tregu po përgatitet për fazën tjetër. Nëse Ethereumi nuk reagon, atëherë altcoinsat zakonisht vazhdojnë të vuajnë. Mos u fokusoni te tokenat e vegjël pa likuiditet, se do të përfundoni në shumicën e rasteve me humb. Tregu gjithmonë flet fillimisht përmes projekteve të mëdha, edhe pse kanë market cap të madh. Asnjë sinjal që i ceka nuk funksionon i vetëm, por kur këto sinjalet përputhen njëra me tjetrën, atëherë shancat janë që të jenë këto sinjale të sakta. Nuk duhet të ndjekish emocionet, nuk duhet të ndjekish turp, ndjek të dhënat dhe menaxhimin e rrezikut. Po ashtu, nëse ju pëlqen kjo videoja ose keni mësuar pak nga kjo video, mund të bëni një like dhe një subscribe në kanalin të më ekrani. Faleminderit shumë.